Bognacin, O knjazin Bogdan që të ako pa ushtjela, që të ole zet i pa ushtjela, Bogdan. A, po njën i ullesh mi tak, për dit njësaj, për dit njësaj. Më knjot. Bukë e bashkjet, më knjot. E, ma Bogdan, që jam ma Bogdan, që jam shpija Gjermanve. Shpija Gjermanve? E që? Në mëllë, Bogdan? Si kanë shpijat e mira këta Gjermanci? Dove jau ka Leon Baba, dove jau ka Leon Njona, dove Bab Gjyshi, dove Katra Gjyshi, normal bas, se shpija të unë nga tonë. E, mërë Buklan. E, me pas njëri se si shpija, ta mënë, Buklan. E, se mërë Buklan, së përmën të i marrë kredit, që je bukur kare këtu. Kumi marrë Buklan në kreditin, së s'njep kosho Buklan, se na jena shu, jena që unë nashka jena në diaspor i kena bo edhe në Kosovë e këtu ku me bater krejt pare të investu atje e atje i kena leon batal që ashtu a i ki poshë që shbojnë labodat në përabar s'ta prej glavi me ta kosit ish qëtë dit si shkon t'in po shem verë qëtë dit po vjen thuti se unë i anisa e shem me një kosë ndurë ato në vitin s'ta prej kështë aty po veç Buklanja ka njësë dhe shqiptarët e kanë këthuj bigen tash e kanë këthuj bigen edhe ka Gjermania e kanë njësë të mble Buklan Gjermania si... Pa thamë Buklanin përvu bërë herë? A marë Buklan për... kom përvu së më kanë japë kredi përvu bërë dhe si i bërë ka herë Buklan ashtë i bëmba kita në shunë që tash o Buklan të jepin kredi jo bërë nuk jepin për me... se ku me mo... qështë për me... për me dhe... qështë për me... marë Buklan ku me mo... me pas... me pas shpin tonë marë Buklan në Gjermani. E, marë Buklan... Buklan, kur nuk i dijet, përvu. Po thumë me përvua. Po thumë me përvua. Po thumë me përvua. Nashta marë ma jepin. Përvu Buklan, se bukur për herë i e. Ma di shka Buklan, se sa thejera në që të bongën, që të ku jena, që të ku pëjmojmë rruga, që të post bongën. Përvu Buklan. Buklan, po e thejera që të shujmë, shuj se unë e mëndzi mirë në vesh. Në fulit, në fulit. Mëndzi mirë në vesh, Gjermani është ku ka shilën bëtës. Shaj. Postbank Hajdari, alo? Halo, postbank. I këtë gënë ajnë termin fër ajnë kredit me të ojkë të makën. Ja, um was geht's denn? Wie ist denn Ihr Name? Ich bin Tiger aus Deschan. Aus Deschan, okay. Sind Sie Albaner? Ja, natürlich, ich bin Albaner. Ich bin eine stolze Albaner. Po mirë, shumë mirë, se unë jam shqiptare, Tiger. Shysh? Më falë, a kom thirë në bank, a kom thirë në ikon tjetër? Po pun bank, Tiger, bank, sakt. Që shë kë jemë në datë? Unë jam Arjeta Hajdari. Arjeta Hajdari. Motër, kur muj me ardhën e me bo një termin aty me folë për një kredi për me bo një shpi? Nesra ki ko, Tiger, me ardhën? Nesra, ha? U po datë. Më kanë 5 ora, kur ta përfundojsh punën? Ani më bëhet shumë si... Njesër pra si ta kryj punën një ora 5. Që shke adresa? Merkep në shtrasë nish, në Lindau, Bodensee. Kem të në shtrasë në Lindau, Bodensee, apo? Bravo, edhe mere 3 letra të rrugës fundit edhe do me thonë letë njoftimin ose pasaportin, okej? U bo modër, ani falim dhe, njesër pra vi, në ka ora 5 që ashtu e kryj punën. Falim i ndere shumë. Haj, falim i ndere, ditën e mirë. Cheers, ciao. Tum,
Kalosh mirë. E, Boglan. Boglan, ndullë shqiptare, bëc. Në bon, ka ty punjef, ka kreditër shqiptare. Për me, qysh për me, bëc, unë e ty vojnë me ta ti thu për me. Boglan, sa mirë, të shë sa mirë, Boglan. I, Boglan, shuj se më pa o zoti. Që, u, Boglan, që u. E, që tash pu makona dhe ma shumë. Në dhe mu. Që u, Boglan, dhe kërë punë njësën bon, kërë për kredi me e me ndu, ani qysh bu ka shqiptare. Shqip e shqip, ti tash me ta. U, Boglan, që. Këmë po këna, zëna ikim e të atë pa usha, që? Herë të po shahorin tigrën, bravo, ALBANER, bëtë! Respekt! A o më shqetu adresa, kemë të nashtra se ni, linda o potën zëj, porë. Shire bëtë s'post bon ki ma shalla i kohë. A ma respekta, bravo tigrë pruni zioti edhe në lindau potën zi, kip të nashtrasi, ni, që tu punën shqiptarja bëtë, që tu haj. O, të tonë mirë shkarë. Ja mërë s'ka me shku kënajna, që kënajna është hymja bëtë, që kënajna. Shie ku e pas ka siretin. Shia fotografin Arjeta Hajdari. E ta posha, që i ka bost shqiptarja të bankomati, këtu vishë e për një nëri, rrëpë që dolin përët, bost. Ma shalat ku. E na pruni zioti me o shqiptarja mi tis post bankës me punju, bravo, rrëshpip. Hajde t'hin shqipnina. Hello. Yeah. Is ja Frau Arjeta Hajdari here? Yeah, bitte drinnen im Büro. Büro, dieser Seite, links. Ja, rechts. Oh, rechts. Danke schön. Schönen Tag, tschüss. Tschüss. Ach, der Porsche, hoi. Mirë se të gjitha motër, o, erdha këtu në post bank në lindau, parshytjet i bukur është lindau, ma shalla i god, lindau bëtën zë, si hinja këtu në bank, i thash, frau Arjeta Hajdari, tha, bitë e rrecu në unisa i hergjins, po, e qatë është bëha. Një mi që e ardhë. Kënesi shumë, u gëzoha. O, sa jam gëzo, kur kom full në telefon, kur më ki thonë si një shqiptare, o më ka bon zemra ma loj motër, se ti e din si në gjuhën nuk din fart me e marrë vesh në shqiptare, da ti më marrë vesh të e gjithë kur të i rinë bonke kështë të tukëtën, a më ma shalla i ku farësujrë e paske, a vi jetë Hajdari, knjësi si jam i ndaj e bërgo. Bete shënë. A të rëvija, a më ka zonë, gjithë ka bon nga zë kënjau. Kështë është problem të njërë, vizit kartën se një kolegë, ka të kanë dona ju. Jo. Arjeta Hajdari, jam nga komuna Vitijës. E Vitijës? Profesionje e moshë dhe me thonë financimet, dikush që do me blje shtëpi, banes, troj, jenë të rune. E do me thonë, kush do si dënë Gjermani me blje banesa, shtëpia, me blje troje, dishka, banë financirë. Banë financirë, qashtu, financirë. Bravo, bëtë kuftë, Arjeta, Arjeta, jam ishë në qëtë banë kolega? Jo, dhe me thonë, kam dy bankat filialës për bankës, njona është në Lindau, njona në Vangen, e kështu që edhe këtu zyrën e kam gjithë kone, edhe në Kempen. Bravo, bëtë kuftë, Ljuja, Ljuja, Arjeta, Hajdari, Ljuja, shriko bëtë shqiptarja këtu, mi disë bonkës ndash në Lindau, ndash në Vangen Algoj. Vangen Algoj. Vangen Algoj, ndash në Keftem, ndash të anot. Bravo të kohët, motër, i bëndë së shtëllës. O, që shtë bre, zemra malë pumbohet, që të disi bëjshojmë, shqiptarë, vishë të hitë, ti kuke shambull me të morë lakmi, kërëj shqiptarëja motër. Gjënë njëse dhe ti e sot të une, pra mje, do me thonë, qysh mëna me të një? Me një mu, motër, ha shqyqër.
O, zëti shishe, shishirë mundër si të gjitha me full shqip, se na si t'hinë në bombë, një shqiptarë, si t'ja nisim në full cincin e dasë, në gjusëm si morin fjallë, si të mos një të bosh t'jelës, nuk i morin fjallë të vesh, e shishirë si mas fort një shqiptare, e fullim shqip, mit disbonkës Gjermanve. Kjo është një sihe mas fort. Atër, Arjeta, unë jam interesum, ti e din se na shqiptarët e t'hinë unë jena, e zë me qëroja, thirë për vita, si hape një special të e një hau, po që shtu përë. Sa e papu që në, po që është të rejtë? Ti e din, minë hinë e dhe thejnë ashtë rejtë ashtë. Po, papu. Po, i paguj 1.200 euro. Kajtë! Edhe në është e ju tja. Edhe në bëndës është e jemi, ju dhe për shëta. Se ku menojnë atë në Kosova ki bosh, pi tonë. E halo, unë jëmë dollë, Arjeta, i jëmë dollë me morë një kredi për motër. Këtë që mështani? Për me bo një shpi. Ta në kom me dhoni një shpi të dhe mëse më shkojnë një për bërë të dhe. Vetëm pozitivitetën në post tigër, se krejt klientat e mi që vinë këtu, janë dëshprum. E stani kështu që ju bëatë shefe, gjithë shka kom me dhoni për me realizu kjo. Jo s'kanë, a i si vinë këmërzitu, se shkojnë të një në bonkë, shkojnë të një në bonkë, si jave jepin kredit, jesë më dhe jepin to, jesë i to, shqesur ti, besoj të bëndi shka për mu. O i motër, kur që une, kur të marrin me shqiptarë, kur të marrin me shqiptarë të përbohë shtjela shkajon, e shkajnë gjoni në Gjermani, kur ti thëm që ti e bankë financierën shqiptare, o ka me të bërra me këtu, një shqinitra se, shqesur në erë dita dhe një shqiptarëve me bërë shpi, se në shkoj jume në bërbet të i punju, bile shqesur me mërë në kërdi e me bërë në shqip. O duk zëvë zemë e motër, po njeve në pas ka po zëti një shqiptarëve, se në që si të dyktu. Vesh po së mërëzit, kam qenë të po të bësqesh. Të kesh? Ku edhe me orë në bonk, me orë në di edhe me kesh, se të pas ka të bëma t'itë, jë po kesh, po ku mës me kesh, po si qeta me t'itë do. A të mutër, ti kalza mund shush me morë një kredi u dhe për një shpi. Keq ma zani, a ki po dishka, a ki po në shtëpia, a jetë rësu dishka? Po, e kompanjo, e kompanjo shkruj jetë su fërkaufë. Su fërkaufë, mi. Po, e kompanjo shpi me më barë e mirë, a një familje në hausë, për marake të po. A, për shëtë kemë bosë, na, i thuj makler, makler është të e Shqici makleria Agencion Agencion Agent Bo, dishka imobilje shkruj të aty Bo, e këmpon të dinera shkruj të Dishka po ma tje përzi Ndukët për mes makler E, okej Sa ke qmimi të Dikon 500.000 Unë e kështu që edhe flasë me ty Edhe i shkruj do dhona Për mos mi harin që apon U, bo, një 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 shkruj shka dushat 500.000 E përse për është me Për mes ty në maklera Ti këpull me ta Unë i komunikoj me ta, për edhe aji makla që është aji i hypë procentin e vetë. Në bani janë shambull 3.5% është prej sumës lirjes shtëpjes. I merë aji? A i merë. A, he, për që ta përsh e të kanëta? Kur se kundi, he, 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 ma klera për i merë ka përsh. I merë standardit 3.5% edhe tash në tjeri edhe aji i duhu 2%. E kyqysh me pojën e me në tjera? Unë i kry punë të mos i kry dertë, unë Do me thonë bashkan gjitë nga në këtë mua betë dirë në fotë. Do me thonë ti folë edhe me makle, edhe me në tjerë. Bravo. Unë i gjerë dhe me folë vishë me ty. Vishë me mua. Po të cakë një votën. I da të më këtë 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 mirë nga dhe. Një është. U kështërojë që aty vishë me mundë të i kohë. Shëtë, shërojë. Edhe të ashtë në tjerë. Ashtë tani vjen edhe tatimi. Tatimi në bajen vërët se cëllën region je, najina mëhen në bajene. Po. 3.5. 3.5, ato i mërë tatim, nërmërë, finansomi, finansomi, o, mos ne e për ne, njëra, ato se tu të nga shqiptoshtë. Po, pa, duke i kena lina në bërë shtjela, e kena lina, shpërë. Ti për shef tash, tigër, na pashon e logaritën 10% janë tatimi, makleri, noteris, boshku, në 500.000 10% so po mojnë, Shore pëti logaritë se është përështë? Logaritë pëti mundë? 50.000 50.000 Do më thonë, nuk shkoj, ingesëm 550.000 550.000 550.000, unë e marë shpi Po Ata posha E tash ka dhëmë ti mu kreditin që shme Tash kreditin është shumë e mirë Të tigër ke pos faqje sot pra me e këtu
Se shumica banka tjera, ata nuk t'i realizojnë këto, do me thonë. 500.000 plus edhe notirin, maklerin, tatimin, nuk finansohet. Ata i du një 20% bëgjetin vetëmi pos kështi. Bule di se thonë bypass t'i pare, të po anë asti krojnë të punë tjera. Unë mund me ba, do me thonë mundësishëm, me t'i finansu. Edhe që të tatimin, maklerin, edhe... Krej, edhe pësë si komë një hishë. Bravo, sa i kitarë në atës të tjera? Unë i kom tarë, a me t'kallëzu me pare në zezën, a panë zezën? Jasë panë zezën. Me mjetra, i kom dikon, po, 2700 tarë. Po, ndalë. 2700, që për në në të digër, atë si majster? Unë i zezë shka. A, ti bjenë gjithë kanë, gjithë firmë, shqiptare, në shmojtë, në djohëve, gjithë kanë thiren, se unë jam majster i bau shkjeles. A, okej, a shtë du është në herë dhe kështu? O, shka, dëmune mund veç të jërë tigre, alloj, avoll, i për shënda. Dëmën 2700 me litra, nëjse në zezën da në 4.000, po. Kapin, ato së në ti lëgariti, po 2700? I lëgariti une, s'ka dhe ati. E ti bëgje nuk i, kesh pare dhe me thonë nuk i. Shfar bëgje, ti mërë s'kom pas njën në Kosovë, ty shim në njën e zlas njën. S'kom shumë bësh, një dy roga i kam, papa, një dy roga i kam. Ato i manë për veti, dhe me thonë, une mëj me ta mundësu, dhe me thonë, financimin për shtëpin, me financu kreditin e shtëpis, edhe që tu maklerin, noterin edhe tatimin, të gjithat. Kreti mund është me mi financu, mund të më nërë edhe 20% që në këtyne sërëve. Dhe me thonë, 5.000 edhe 10%. Edhe këta notere, maklerë, krej që ka janë? Që tu janë 10%. E une do me thonë që shtu, hua, la, pa, pore, që me pje shmina? Vetëm më më dëgjon që me bon krej, aplikimi shtrot edhe krej kryet. Më stani, më smerze. Ku mos më mërëzit? E që mos tani? Më daj që s'ki me morë në fmi në morë që valije, s'ki me po kur që mua dhe më qafë, me të më qafë dhe arë. Më stani të përduke si më dojë. Po, mua dhe nga vlozën e mua të në kredin, e në morë. U të më zovë zemë, po më dhe që në më mba ushtë jelë, kur shpit të më s'ki me posë? Thë që në kur paj posë 100.000, 200.000, s'më i blenë, s'mi më rejshën, pas kanë këpu të më rejtë, maj motër. Jo, e se kanë mosë, se kanë posë bashkë gabim, se dhe tjera banka nuk t'i afrojnë, e onë mëj me t'a bërë të mëjshmë. Do me thonë, a vesh muaj, apo në dhe shqiptarë dhe tjerë? E tjerë, në krej Gjermani. Në krej Gjermani? Krej Gjermani. Do me thonë, për shambull, e komën e një koshërin, në bremenaj prej breminit, thirë. Një i Shtutgardit, thirë. Një në Regensburg, thirë. Një në Augsburg, thirë. Prej tani unë dhe mundin më drejtu të tja. Edhe ata që punojnë në Zvicër, në kufi, do me thonë edhe jetu në Gjermani, ofër kufinit, edhe ata... Sangolla e që tu shka e në ofër, edhe ata mundin. Mujnë. O, mor të njeve në paska poj, ljumi zatë me ty jo të këzot, ajo zemër. Të këzot, ajo zemër, a jetë kuku kur të kalëcej shqiptarë me krejta në orë që tu. Më të duke të përë shërë rrani që dhe. A jetë bomi gotit i krejtësatë. Se e bora shpinu, ma të përma jatë, këtë një krejtë atu, shpinë në shkrumë ma shpinë. Vesë më stani, shka ki pytje, thërëm telefon, nëse nuk kom ku, nuk ta që e telefonin, le ma porosinë, onë e tirin dërkotin. Po, mojë të shkitu sësë. Vesë më stani, si djenë e tirin, e se në kimi më. O, mojë të në pas ka po zotin, Gjermaninje me ty. O, në pas ka po zotin. Po, ti i ka shpinë të unë në Gjermanije, ku pizzi e rrë, kur kom në posë të ati. Realizu kjo onë dhe mos të amin të e rrë. Këtu për këtu cincat e bonke, se këtu për këtë dalin për e rrë, s'ma për një dhugë. Drejtu në një dhugë, qëko është ma e mira për ty e. Edhe në fund mas, edhe të vjetë e shpia jemë. Bravo, e jo tja, tani qëka konë dërku, me mu kimi komuniku. O, bongo, të shqit ma mëllë. Si kishë sytje, hajde të onë Do me thonë, në se kemë... Edhe me dhejmë telefon me konë bërë shtjelë, në ti të maqirë telefonin. Atë makler, unë e kontaktoj, komunikoj, ajme dërgonë dokumentat, mos e kibe. O, kre, tuk zohë samra. O, tuk... Vos kanin, heq. O, tuk zohë samra, mutër. Që t'ja më në shkë? Këtë në një shkrim, tigë. O, tuk zohë samra. E mos e kibe. O, që t'ma që t'ta në shkru? Që t'lutë? Që t'lut O të mëzozëm, o shpija, që me një letër shpija. Hajde, bismila. Ja. Bravo. A, të gjithë. Pribina, ma. A, ma dhe. A, ta po, të. O shpija, ja.
Tu gëzohë zanë, o tu gëzohë këj lakë ty. O, oje, Arjeta Hajdari, ty pas ka shumë për edheja me naftu neve shqiptare bolmo me mite, bolmo bojo edheja, bolmo bojo këna. E që t'i ke, më sanin dheq, kusht ko nevoj, djedesh mundet me orë kone. Zemra të këzot. Këtosh. Po të këzot. Shqeta moja, ti si shqeta të shku në shpirë për me e pus, shqeta moja. Të shku të i pus këto. Të këzot, zemra, Arjeta. Falimdare shumë, zotit të ruj, e zemra të gëzoh ty e krejtve shqiptarve. Sa tjena që shtë bashkun në hecim për pora. Ditën e mirë, motër, të gëzoh, i më të lëgjese e ti u në buke. Jo, më stane njështë. Ditën e mirë, motër, kalori, u bona në shpi, të gëzoh zemra. Falimdare zemra. Po, kalosh, gjys, gjys. Ota një frat mirën e Tigri, ota një frat mirën kreditin 500.000 euro bot, e ta që kisht pitë në rrëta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 t
me viz puni, me viz Slovenis, moj merë kredit, përshazat dhe merë bos, edhe skime do. Nuk zëvë zemra, Arjeta Hajdari bos, ti mboni me shpi, e mboni me firme, me kredit. Da një fshatë mirën, që shto Albaner bos.